tashmë momenti që të kalojmë në botën e kinemas për t'ju sjellë të rejat më të fundit nga filmat apo serialet e lançuara, kryesisht në Netflix do të thoja unë, po sigurisht edhe në platforma të tjera. Sot në fakt do të flasim për dokumentarin e Kanye West apo si ta themi ndryshe, Yes, se kështu ka vendosur zotëria në fjalë të quaj vetën, i tekët ndonjë. Nuk e dom, nuk i pëlqen më të njëjtë me emrin Kanye që u bë i famshëm gjithë botën. Tani thjesht Yeah. Është ky një dokumentar që kanë përshtypjen flet për çdo gjë që ndoshta nuk e dini më përpara nga Kanye West, edhe do të jetë ndoshta interesant. E kishte paralajmëruar në fakt dokumentar në momentin që nxori albumin, pak më parë në fakt se nxirrte albumin, tha do dali dhe një dokumentar për jetën time. Dhe me sa duket ka zgjedhur që këtë dokumentar ta ketë në Netflix. Dhe ne sigurisht do ndjekim të gjitha detajet nesër. Netflix ka publikuar një trailer të ri për dokumentarin e tij të ardhshëm me tre pjesë të Kanye West të titulluar Genius, i cili premton se do t'i lejoj fansat të hymë brënda udhëtimit të Kanye West. Drejtuar nga Clarence Cody Simmons dhe Chiki Oza, Genius, a Kanye Trilogy është një portret intim dhe zbuluesi i përvojës së Kanye West, duke shfaqur ditët e tij formuese dhe duke përpjekur të debërtojë në jetën e tij. Sot, si një markë dhe artist globale. Seriali me tre pjesë nis në 16 shkurt në Netflix, por pjesa e parë do të ketë një premierë botërore virtualisht në festivalin e filmit Sundance më vonë këtë muaj. 10 shkurt, Iconic Events Releasing dhe Time Studios do të debutoj Act One Vision në kinemat në mbar vendin për një angazhim një ditor, 6 ditë përpara premierës në Netflix. Ky veprim i bën jehon transmetimin publike të albumit të tij të nominuar për Grammy të vitit 2021, Donda, për të cilin ai mbajti 4 paraqitje, 3 prej tyre ngjarjeve me pagesë në stadiumet në Atlanta dhe Chicago. Dokumentari ndjek West për një periudhë 20 vjeçare, si ky ngacmues, ashtu edhe traileri i publikuar në shtator, fillojnë me pamjet e vitit 2002. Dhe tregon pamjet nga prapaskenat e West ndërsa ai ndërton rrugën e tij nga një këngëtar në biznesmen dhe bëhet një markë globale. Dokumenti thuhet gjithashtu se shikon ofertën e tij të dështuar presidenciale të vitit 2020 dhe vdekjen e nënës së tij, Donda West. Vitin e kaluar, West fitoi Grammy-n e tij të parë në karrierë për albumin Jesus is King, duke shënuar herën e parë që nga viti 2013 që ai merr çmimin. Donda është në garë për 5 Grammy për vitin 2022.